Që ne mos t'i nënshtrohemi dhe mos t'i gjunjëzohemi askujt pos Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall është me iman dhe me besim dhe mbështetje në ta e ban të pamundur të mundur. I treguan mbarë botës se ne nuk i gjunjëzohemi dhe nuk i bojmë sexhde dhe nuk i përulemi askujt pos Allahut Azza wa Jall, ngase ne kur i bim Allahut në sexhde i thojmë Subhana Rabbijel A'la, i takon vetëm të lartit që t'i përulemi, pra ne nuk i gjunjëzohemi, nuk i nënshtrohemi vetëm Allahut Azza wa Jall. Fitorja fillon nga sexhdja, nuk fillon nga pallatet. Fillon nga xhamitë e nuk fillon nga konferencat. Na treguan vëllezër të ndershëm se Allahu Azza wa Jall a që nuk i harron robët e tij të sinqertë. Po Allahu është betu në madhërinë e tij dhe ka thanë Wa la ansurannaka walau ba'da hin. Kam me të ndihmu pasha madhërinë time edhe nëse pak vonoj. Ja pra Allahu Azza wa Jall ndihmën e tij Allahu Azza wa Jall e prezantoi. Lusim Allahun Azza wa Jall që ditët në vijim të jenë gëzim për besimtarë.